Ose zoti Tritan Show mund të ofrohet përpara të përdor një nga mikrofonat. Ju lutem shikoni dhe problemin e mikrofonave të rreshtit të parafundit në krahun e djathtë të sallës. Faleminderit zonja kryetare. Të drejtën kam diçka edhe për kolegët e maxhorancës. Sepse prekja e thellë që po bëhet këtu rregullore së parlamentit prek dinjitetin e ti kuvendi, dinjitetin të parlamenti, pra dinjitetin e çdo deputeti. Fatkesisht u regulorja interpretohet çdo dit sui generis, interpretohet si pas intereseve apo orekseve të qastit. Realisht nuk ka një linjë që ne të dim ku dhe të bazohemi në regulorën. Çdo herë kemi interpretimet të ndryshme të regulores, si pas interesave, si pas vullnete politike, në mënyrë krejt kaotike. Nuk ka mundësi të vazhdoj kështu punën kuvendi Shqipërisë. Është mënyra me mirë për të shkatruar demokracinë dhe këtë kuvend. Zonja drejtuese e seancës, disa kohë përpara, ku një pocaqina përjashtoi neve nga grupi parlamentar, drejtuesja kryesare e kuvendit deklaroi që këtë ma ka të sjellë me shkresë ai pocaqiu. Sot, kur një numër deputetësh sjell një vendim të tjetër, ju deklaroni që nuk e lexoi vendimin. Pra kemi një interpretim krejt të ndryshëm të një realitetit, kemi një qëndrim krejtësisht të papërputhshëm dhe me rregulloren, kemi një qëndrim i cili realisht në këtë mënyrë bie ndesh edhe me precedencat e keq përdorura ndoshta nga ky kuvend këtu. Prandaj, është detyra jone të gjithëve që të vendosim atë që është thelbësore, rregullat e lojës. Rregullat e lojës në puthje me rregullon e kuvendit. Ku ne sjellim këtu një kërkesë për mocion me debat për genocidin sërb në Kosovë, a hidhet në plera. Dhe ky kuvend nuk merr as guximin për të diskutuar pranimin apo mospranimin e debatit për të. Në kundërshtim të plot me rregulloren. Pra këtu të gjitha veprimet bëhen në kundërshtim me rregulloren. Kjo është padyshim shkelja më e rëndë e punës së këtij kuvendi, është elementi kryesor ku mendoj që ky kuvend do të përqendrohet maxhorancë opozit bashk për të rivendosur rregullat e lojës, për të rivendosur rregullorin e parlamentit. Ndryshe ky parlament kot funksionon dhe nuk mund të quhet kurrë parlament. Faleminderit. Faleminderit zoti Tretan. Zoti Berisha ka kërkuar fjalën.